Mbi 50.000 trauma regjistrojnë çdo vit në vendin tonë, ku pjesën më të madhe zën aksidentet automobilistike dhe aksidentet në punë. Agron Dojani, mjek kirurg në Spitalin Universitar të Traumës, thotë se gjatë muajve të verës shënohet edhe numri më i lartë i rasteve me trauma. Jo më pak se 50.000 aksidente me makinë ose me mjetet lëvizshme janë vënë deri akoma ngelen. Janë shtu aksidentet në punë, traumat, pikun e vetë kanë në periudhën e muajve të verës, ku fillojnë vakancat, ku vinë edhe turistë huaj tashmë e njohur që janë rritur ndjeshëm në Shqipëri me shifra enorm duke krahasuar me vitet tjera. Sipas tij, në shumë raste ndihma e parë nuk i jepet në mënyrën e duhur, duke bërë që të lënduarit të përballen me pasoja edhe më të rënda. Nuk dini me procedurë bazike të lirimit rrugëve frymëmarrjes, që nga ngritja e mjekrës apo ngritja e nofrës. Janë dy procedura tjera që s'kan nevojë që të realizohen procedura dhunshme, të cilët jo rrallëherë dëmtojnë vetë pacientin apo dhënësin e ndihmës. Dojani nënvizon gjithashtu nevojën për një sistem më efikas reagimi ndaj emergjencave që do të siguronte ndërhyrje të shpejtë dhe të saktë për të aksidentuarit, një hall që sipas tij ende mungon. Nuk kemi sistem traumë në Shqipëri. Ne kemi sistem shëndetësor, sistem spitalor, po sistemi traumës është më shumë se spitali. Duhet një dakordësimi gjithë grupeve të interesit. Tashmë nuk është risi, një pjesë e madhe e vendeve të Evropës, vjet kishte Greqia që pas një lufte të madhe, se nuk është thjesht çështje dëshirash, është çështje implementimesh, protokollesh, sistemesh, mënyrë të reagimit të institucioneve, që nga momenti i ndodhjes traumave, i parandalimit të tyre, rehabilitimi, janë një sistem i gjerë, i cili do kohën e vet. Këto shqetësime u diskutuan në konferencën mbi stilin e jetesës dhe reduktimin e rrezikeve, ku ekspertë të shëndetit trajtuan edhe rëndësinë e parandalimit të traumave tek të rinjt. Spitalore si dhe roli i standardizimit klinik.